Erdi për të parë klasën dhe kushtet ku do të zhvillojnë mësimin fëmijët të ti që nga shtatori i këti viti. Të vegjlit e Bujar Bajramit nga Radeva Graçanicës, do të fillojnë shkollimin e paralelen fizike në shkollën Vuk Karagjeq. Mirë po Bajrami është informuar për diskutimin sa duhet jetë kjo institucion arsimor në kompetencën e komunës e Lipjanit apo të Graçanicës. E kjo çështje duke se ka shqetësuar shumë atë. Me Lipjan ma mirë, ose edhe im të ushtu, se në Lipjan për shalë mi quash edhe argjime edhe se në këtë ma mirë. Vetëm një mori nda në zënësit shqiptar nga ata serbë. Aktualisht janë në nëndënës mirë, po numri tyre pritë të ndryshoj pas 2 muajsh. 4 paraleleve shqiptare se janë në këtë shkollë u ligjeron vetëm një mësuese. E gjyshrit kanë frikën se ndryshimet e mundshme mund të sjellin deri te mbyllja e shkollës. Kjo paralelo me komunë të Lipjanit, a hente hallo edhe kemë dëshirë me mirë me komunë të Lipjanit. Rezikon të vyllët edhe na kemë dollë protesta, se dhe mujmë kështu me dhe ju që të manipulojnë me neve. Enver Vllahiu, i cili banon gjithashtu në Graçanic, ka treguar se një problem i tillë shfaqet në mënyrë periodike. Këta zdi që apobojnë komunë Lipjanit, do 3 vjet, 2 vjet të ndojnë me na mbyllë shkollën. Të di që shjem që farë si gjendje, që farë si ta të jemë, kjo tërp marrë është me mshirë shkollën. Ata venë me në një muë, me olë me në përkrahë, ata dojnë me mshirë shkollën. Por të gjitha dyshimet të keqkuptimet i ka sqaruar drejtori arsimit në komunën e Lipjanit, Rasim Hasani. Ligjërisht, komuna e Lipjanit nuk ka dhe të drejt të vazhdoj të mbaj shkollës e paralele në një komunë. Konform kësaj, ne kemi njoftu edhe njëherë, tash se fundi edhe komunën e Graçanicës edhe Ministrinë e Arsimit që ne nuk do të jemi në gjendje të vazhdojmë të menaxhojmë paralelen dorë fizike. Të shtaja ditës ka provuar të marrë një përgjigje nga Ministria e Arsimit se si do të veprojë në këtë rast, mirë po nga ky institucion nuk kanë kthyer përgjigje.